Me 8 janar, ndërsa shndëruan selinë e Partisë Demokratike në vend ngjarje, Sali Berisha nuk e përmbushi qëllimin, Lulzim Basha vijon të mbaj zyren e kryetarit. E kur demokratët janë më të përçarë se kur, kësaj skene nuk mund t'i mungon të kryeministri Rama, me batuta dhe miklimin e demokratëve. Por përçarja e forcës kryesore në opozit dhe vet ofrimi si ndërmjetës së zgjidhje nga Edi Rama, nuk janë pritur mirë nga ish zyrtar të lartë politik, si demokrat ashtu edhe socialist. Asrit Patozi ishte nën kryetari Partisë Demokratike dhe ish kryetari grupit parlamentar, e cilësoj situatën në parti si rjedhoje pa përgjegjshmërisë së atyre që drejtuan përplasjen në borrin e partisë, por jo në atë fazë sa të përfshihet edhe kundërshtari kryesor politik. Sa do të dëshpëruar dhe të pashpresë të ngjajnë sot për shkak të papërgjegjshmërisë së atyre që ju udhëhoqën në përleshjet e djeshme, ata nuk kanë nevojë për sugjerimet e tua. Ndaj, kurse eleksionet për demokratët e zhgënjur dhe hidhi një sy anije së lodhur të qeverisë tënde, e cila futui nga të gjitha anët, aq sa mund të fundoset edhe pa pasur nevojë për topat e kundërshtarit. Fatmir Xhafaj, deputet socialist, qëndrimet e të cilit janë përplasur jo pak herë me Edi Ramën, vijojnë të jenë kritike për situatën politike, jo vetëm për Lulzim Bashën dhe Sali Berishën, por për të gjithë panoramën e krijuar në ditët e fundit, duke cilësuar si terrenin ideal për lulzimin autokracisë dhe kleptokracisë. Fatkesisht nuk humbëm vetë që të falimentuarit historik Saliu e Luli, por të gjithë në shqiptarët. Problemi është se me ta dhe si ata, po humbasim të gjithë çdo ditë nga pak. Kështu humbet liria dhe fiton autokracia, humbet demokracia dhe fiton kleptokracia, humbet Shqipëria dhe fitojnë ata që përpiqen çdo ditë ta kontrollojnë atë, duke mbajtur vetë bravën dhe çelësin e demokracisë. Pavarësisht agravimit të ngjarjeve në kampin opozitar, ndërhyrja e kreut të ekzekutivit në komunikimin e tij online, ku si target kishte demokratët, tensionoi edhe më shumë klimën, e me sa duket jo vetëm tek opozita.